Është për kiameti. Se ti respekton Sarande. Pa gajle, për shikus, për Vlona. Mirë, më thamë valë, vetë sa ka fillu një me flu. Sa minuta tha që duhet me zi? 5 minuta. 5 minuta. Sepse nëse e la ma shumë, munden me u zbut ma shumë. Për mos mu zbut ma shumë, kush i don pak ma të buta dhe ka me hungër ma shpejt edhe don me ju bu ma shpejt, për ndryshe në këtë formë preferohet 60 ditë mi lunë pa i hapë. 60 ditë? Po, për më fermentu, kështu mjaftueshëm, thash për dimet. Veç pak. Apo të shpresë me hongër. Unë e dhash nesër, mas nesër ka me hongër. Jo, në thanë këtë formë, mënyra e konservimit në këtë formë, për më arrit pikun e fermentimit, preferohet me lanë deri në 60 ditë. Po. Ti merre këto, pritë 60 ditë, e 2 Po bën. Në dhe një problem, se kam sasit mjaftueshëm. Okej, u kry, marrëveshje do me thonë Po. këna, po.